Qeveria vion betejën me dorë të hekur të ndajlorave të fatit. Pas mbylljes së kazinove, kryeministri Edi Rama paralajmëroi se do të mbyllen edhe websajtet me bastet online, në të cilët shqiptarët lën 500 deri në 700 milion dollar në vit. Kryefjale e betejës ndaj krimit ekonomik do të jetë toleranca zero, premtoi Rama, pasi ardhmja e vendit nuk ka asnjë lidhje me Kumarin. Përmes ministres së inovacionit të kërkojmë bllokimin e të gjithë websajteve ku derdhen kursime të emigracionit për familjet shqiptare këtu në Shqipëri, apo derdhen paratë e fundit të familjeve në kushte të vështira jashtë Shqipërisë. Nuk do të ketë më në Shqipëri baste online që vendosen për të kërkuar fatin jashtë kufive të Shqipërisë. Edi Rama tha se qeveria disponon fakte se umbrelle këtij aktiviteti ka qenë politika dhe punonjës të policisë së shtetit, të cilët do të përballen me drejtësinë. Jemi shumë të qartë për shtrirjen e këtij aktiviteti, për mbështetjen që ky aktivitet ka gjetur deri në të shkuarën shumë të afërt dhe për mbulimin që ka siguruar fal korruptimit të politikës dhe të gjithë zinxhirit të krimit ekonomik në policinë e shtetit. Kryeministri paralajmëroi se shumë shpejt do të ketë një paketë ligjore që do të përcaktojë qartë kufin për bizneset e lishme në këtë fushë, duke u vënë kushte për vendodhjen e tyre, që do të thotë larg shkollave, spitaleve dhe bankave. Lufta ndaj krimit ekonomik nisi me operacionin e policisë së shtetit Fundi i Marrëzisë, që mbylli më shumë se 500 subjekte lojrash fati, ndërsa ndaj afro 400 personave nisi procedimi penal.